إن الحمد لله، الحمد لله، إن الحمد لله، الحمد لله. لافدي أشت بر الله نثيم الحمد لله الله شوفت إلى فدروار ما مريت لفدروهت dhe as kush së meriton pos ti lavdrim, pos Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili është i përhershëm pa fillim, i gjithmonëshëm pa mbarim, është tek i pa shoq, i plot fuqishëm, me 99 emnat e bukur të ti dhe me atributet e plota. Është krijues i anë, i gjithësisë, dhe çdo gjë që ka e po shohim dhe çdo gjë që ka e nuk po e shohim. Allahu t'i mbështetemi të na forcoj, të na shëroj, të na udhëzoj, të na pasuroj e të na furnizoj. Salavatet t'i aqejmë selam për shëndetjet të cilat Allahu ne ka kërku prej mbi shtatin qiell. Inna Allahe ve melaikatehu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوزت نجريت يا أمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذفاليا قبيمة فاميليا ستي ذتجيف باسوزوة të familjes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kush janë pasuesit e tyre? Jemi na. Allahu na i fal gabimet të gjitha deri ditën e gjykimit. Kështu ka bërë dua vetë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në një lutje të cilën Aisha gruaja vet radhiyallahu anha e pyet: "Ja Resulullah, pasi që u kënaq me lutjen profetike dhe u qesh e ran prehrin e burit vet, tha të pëlqej duaja, oja ishe, tha, po si mës me të pëlqy, tha, kur Resulullah je ka bon për neve, alehi salatu e salam, qëka do të thot Resulullah me bëhat dua për neve, sëpse duat, lutjet e tija jenë kabul 100%, pa dilema ty, pa shybe, në lutjet profetike, kush bën dua prej profetve, dikush shybe bën të to, Allah i narujt jetë pa dine pa iman, sepse lutjet e profetve përgjithshme janë 100%. Oja ishe, thama si të ka pëlqyë, kje dua ty, o zot falja Aishës, të parat dhe të mramat, të parat dhe qka mas, kësë ka ka po falja Aishës, Aishës i pëlqyë, të pëlqyë shumë, sa këtë dua e bëj kretë për imetin të më i Aishë. Dhe me thënë, Resulullah i ka bëj dua për neve, falja imetit të më gabimet. Allah i në bëmë të bashkë me Resulullahin, sallallahu aleyhi wasallam. Javë në kaluar o vlëzër kimi folë dhe kjo java 4 të është që më radhë folim, që na jemi populli shpaljes. Qëka në shpalja janë? Kuranin famlartë. Ne jemi hymet i shpaljes. Kemi folë që Allahu i ka shpalur shumë kriesave dhe veta. Ndër to e kemi pas jave në parë shpalja mbi bletën. Shpalja mbi bletën, sepse këtu neve ne i ka përngja Resulullahi besimtarin me bletën. Andaj edhe ja kemi dhonë titullin e derseve tash e katra javë, jemi popull i shpaljes. Bletës i ka thonë, ani të kidhi i minel gjibali, oj blet,
Merri vendet e tua në për male, e në për fusha, e në për kosha, ku ja u marën ty me të strehua. Edhe hapi prej gjereve të mira, prej nektarit luleve. Insekt, ha? Insekt. A ma dhe minza insekt, edhe gremza insekt. A ma shpaljet e bletat ishka tjetër, andaj pejgamberin e ka bon gjajshëm, besimtarit duhet të jetë si bleta, të punoj për të mirën e njërzimit, të punoj për mirën e njërzimit, me pyt bletën, a i dhënove që ta mora mjaltën? Thët jo, mësë me ma mori isha i dhënu, së ma ke pëlqyj mjaltën. A mërë dhe shtetë ajo, bleta i dhënohet më s'pja angër mjaltin. Pse? Se për ty e kam ledhë. E besimtari mirë shka bon? Besimtari mirë është si kur bleta. Punën për të mirën e njerëzimit. Me thëllul mumin, ke me thëllin nahla. Shembulli besimtarit si shembulli nahlës. Ku po hanë bleta? Hanë në përsendet më të mira. Po na ku me hangër? Goneve që ka në ka thonë, ku më hangër, ja ju her rësull, o ju pejgamber, kulu minë të tajibati, hani gjerët e mira, pejgamber vi ju ka thonë, o amelu saliha dhe boni veprat mira. Po besimtarve, shka ju ka thonë, njëjtë në gjonë, shka ju ka thonë, profetve, pejgamberve, inë Allah e emar el mu'minin e bima emar e bihil mursalin e fekal, ja ju her rësull, o ju besimtar, o ju profetër, o ju besimtar, hani prej gjërave të mira halal, edhe veproni vepra të mira halal. Ila më halala, dje e kom takua një person këtu që e grumbullon qumshtin, tamlin, e lope e grumbullon, e ja dërzon fabrikave që këtu në fabrikave që povojnë këto prëdhimet e qumshtit, tamlit. Thash, apo i qesin uj? Qumshtit, apo i qesin uj? Tha, po. Tha, po ti ku bedisht, thash ti që e grumullesh? Po e kam, tha, të matësin. Si cilën dit, tha, ka sa uj e qetë, unë ja di sa i ka qitë uj. Po a i qitët shumë uj? Tha, jo, së mundet me qitë uj, se i banat lëngë, tha, ajtë qumshti. Nuk i qetë. Po pëse e qëtë atë pakën? E që ajo pakë, tha me shtim pakën haram, tha. Në 10 litre, për shumë, më ndohet 1 litre me qitë. Mja qitë 2 litre prishën kretë. Se 2 litre në 10 litre shumë ujë. Në që ta më ndohet me fitu haramin, zotin arrujt, ha? Prej haramit të runu, para se me hnyu sot, qka ka me spjegua, dy gjona jo kërkoj juve o vlazën që jeni këtët sot në gjumohë me mua. Nuk mojmë me kënë popullë mirë nëse e pranojmë haramin me hangër. Marën me të mirë. Nuk kemi me pas ardhëmeri të mirë nëse haramin e hapë. Dhe e dyta, nuk kemi me kënë popullë mirë, as ardhëmeri të mirë me pas, po që se bëhemi renagji. Shumë bërë renagji popullë. Shumë rë përrejnë. Runu o vlazni. Runu prej këtë në dy gjërave, se shumë të mëdhaja jenë të këqia. Në ushqy me haram, në ushqy fëmijët me haram. Një kujtohet Hazreti Umeri pa dalë rrugëve të Medinës në atën. E niti një nanë për i thëtë vajzës, oj bi, qiti pak ujë, ishin kanë marë me baktije, din? Me dhije, me nej dele që kanë pas nej lopë. Oj bi, qiti pak ujë, qiti, më të mbushet, në të mbushet kova. Oj nënë, tha, po, qëshmi qit ujë, Hazreti Umeri, s'polemi qit ujë, Hazreti Umeri khalife ishte. Hazreti Umeri, tha, s'pona shetha neve qëtash, qiti pak. E shtëpijat kanë qenë në heret me gardishta, me qysh kanë kënë, me qodra, me oni e zoni jashtë. Tha Hazreti Umeri, tha s'pëna njën, a Hazreti Umeri po njën jashtë. Hazreti Umeri, tha s'pëna njën, po Zoti Hazreti Umeri të tanjeve në njën. Edhe në shetë që i pëjqesim,
uj. Nuk i qiti uj. Qaj e femën, o lip me vija ka vun vina, se ti merit qësaj shpis, ka arde e ka lip qëtë vajzë. Pre qësaj vajzë ka lind, një imer tjetër në që e ka marë për shtetit, ndorë benimi me 99 në hijretit. Omer ibnil Abdulazizi. Kure ka marë që kënë njeri që ka lindë për që saj femne, që se duron Allah haramin, ka lindë një përsan që për 2 vjetë e ka marë për shtetit, në vesh 2 vjetë ndore ka pas për shtetit. Jo 20 vjetë për shtetit, jo 30 vjetë, jo 40 vjetë, si kur që e kanë disa pushtetarë arabë ka 4-50 vjetë pushtetit ndodhë. Jo, 2 vjetë. Për 2 vjetë s'kanë pas ku me që uësa dokanë edhe zëqatit. Qarë drejtësi të madhe. Drejtësia e Umar ibn Abdulazizit ju kanë përngja drejtësisë e Ebu Bekrit dhe të Umerit, radiallahu anhu. Prandaj, Umar ibn Abdulazizit në 99-ën, i thojnë, ai është në rand i 5-ti khalif. Ai nuk ka 5-ti khalif, i 4-ti kanë maru khalifët, e kanë karë pushtetarët në vërë, materializmi ka dhe përtu. Ama ai konsiderohet, mas je ka këthyje, në këtë dëregje prej drejtësisë, është birë që s'ka pranua me shitë, e vlatë që s'ka pranua mu marë me haram. Pra ndaj po ju thamë tri e pleqë. Me haram runu. Edhe me rrena runu. Imam Bukhari, në kini ndëgjua që to hadisët që përshkruun Bukhari, Muslimi, Ebu Davudi, Imam Ahmedi. Transmetus rujtësit e hadisëve. Bukhari e ka pa njanin kër ka shku mja marë hadithin, e ka një filonin një hadith. Edhe ka shku Imam Bukhari me 100 kilometra dhe ka e cënkam. Imam Bukhari ka qenë prej Uzbekistanit. Se kjo dini madhësht. Ka një filoni e pas ka qëtë hadith. Kua një filoni e në filon vendin, shkon taj filon vendin. Kër shkon taj vendin e gjonat përsan. Mirë për qaj përsan, i kish ik kali pidores, së në pekap, e pja bëj ke kalit kështu me qoshin e gjelabis, qoshin e teshet, për mashtron kalit të kape. A kjo e ka pas qatë hadis që e ka pas që kjo përsan? Ka thonë, shka për bëjshti, tha që kalin për du me zonë, pa kje aty me hangër kalin për da zonësh, a kje tha jo. Dhe më thonë, tha ti për rejnë shkallin, e? Mos i di rejnë shkallin, më rejnë shë edhe mu, se duhe hadisin tëndë. A kuptuat aja? A s'kafshën zban me rejnë? Se si të mësohësh me rejnë, rejnë e është u dhe e gjëhnemit. Folëm për shpallin, ah, kjo shpallin shka është. Javën e kaluar këto folëm, për shpalje në disa pejgamberve që ju ka shpalë Zoti. O hajna ila Ibrahime, o Ismaile, o Ishaka, o Jakube, o Lesbati, o Isa, o Jube, o Junuse, o Harune, o Suleiman, o Atejna, Davud e Zebura, dhe Davudit ja qëmë Zeburin. Rusulen mu beshirin, kretë profetet që i kemi qua, më udhonë popullit myshde, për gëzim, me i gëzu ka hajri, po që se e veproni këtë vepër të mirë, ju gjonë kjo e mirë. Dhe mund dhirin, po dhe nëse një vepër të keqe të ligë e bani, të ligë ju gjonë e keqja. O vlasë ditë mi, në këtë gjumanë që mas nesër, është natë e vitit ri. Nata më e shumtuar e globit që për shkeli. Nata ma e shëmtuar e globit që për e shkeli. Sa jenë bo popujt në këtë glob, të gatshëm me pi alkoholat nëtë. Me ndesë fyshek zjarë, me fjetën e për hotelën e për kurva, kështë më radhë. Nata ma e ligë e vitit. Më zgaboni më ju bashka në gjitë, asë për një centin, asë për një milimetr,
karavanit të fesat gjive. As më fishek zjarë, as më shkoni më ble, qipse, Coca-Cola, e shtapica, e shkapobani, pja urojnë një një qetrit, urime vitiri, urime vitiri. Vitiri të cilën krishtian të konsideraj lindje e Isës. Ata thënë kale e Zoti. Se në krishtenizem për shdo vjetë po leje në Zoti. Ignorancë. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem jelid, ve lem julet, ve lem jekun lehu. Kufuven ehad. Mësin karavanin dhe në valën e gjahilizmit. Mësju bashkan gjitë mushrikinve dhe paganve e fesat gjive. Në natën që krymtohet, në natën që banët fesati maj lartë në botë. Natë e hatashme prej gjinaheve. E stërngarkuar. Kanë ardhë këta pejgamert më në mësu rësull shumë, më bëshirin, më në dhonë mishë dhe cila në rrugë e ju jetë drejta. E Allahu Gjelle Gjelaluhu pejgamberit i ka thonë në Kur'anin, Kerim, këto ajetet Kur'anit që bëjlë zëja. Vëllëdhi o hajna i lejke minel kitab. Po pasha qatë shpallje ty që po të japim o Muhammed prej këti librit Kur'anit. Huvel hak. Ashtë hak. Musaddika lima bejnë e jedej. Edhe kretë shka kanë ta, ashtë hak. Inna Allahe bi ibadihi le khabirën basir. Allahu ashtë në dërëbë të vetë. Krejtë edhe ju të regonë shka kini banë edhe të gjithë ishe. Surët Fatir, ajeti 31. Pastaj për e thëtë, vëke dhalike, o hajna i lejke Kur'ana, o Muhammed, ty për të shpallim këtë Kur'anin, Arabia, litun dhire, për ty të dhenë vrejtjen njerëzimit, umel kura, vëmen haulaha, të gjithë njerëzimit, shpallje për Allahut, subhanu vë ta'ala, Gjibrili për vjenë, për bërten emanetin të kënjeri ju me dhe njerëzimit. Surët Shura, ajeti 7. Shëra alekum minet din. Allahu ju ka dhon i sharet edhe shenja. Ju ka kriju e vi dhe ju ka tregue. Shëra alekum minet din. Se kjo fejë din, kjo din. Me të cilin e ka porësit Nuhin alehi selam. Nuhin. Që din ka pas Nuhin, islamin? Walladhi ohajna i lejk, edhe këton që ty për të shpallin. Wa ma vësajna bihi edhe me të njëtën shpallja që kemi qua Ibrahimit. Dhe Musës, dhe Isës, e kemi dhonë testament, këshil dhe përësi, an akimu, akimu, vendosni në vendin e vetë këtë din. O alate të fërreku, mos u bani copa copa, grupacione. Mos u bani grupe, grupe. Shiko që ka për i përmend? Për i përmend 5 për i gambert. Nuhën, Resulullajt për dhe ty. Nuhit 2. Ibrahimit 3. Musës 4. Isës 5. 5. Këshën këta pensë, këta janë ullul azmi, minë rrësull, ullul azmi, matër daluarit prej kretë pejgamberve. Nuhi, Ibrahimi, Musa, Ibrahimi, Musa, Isa dhe vula e profetnis Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Po i përësit të gjithë en akimu, ha dhe din, këtë fe për qëndronu në tonë, dhe më zbani copa, e më zbani përqarje, e më zbani dalavere.
من رسول الله شكنا ثوت عليه الصلاة والسلام تركتكم على المحجة البيضاء ولا يوفن كالدين ما أرغمنته ليلها كنهارها أش أرغمنت دار سيئت شنوشا تدلوش من ينا متيترا ناتا پري ديتا سدلوهن پس ازدلوهن ديتا پري ناتا سدلوهن پس ازدلوهن چشتو ديني الحلال بين والحرام بين كريتا تدلوش بيات لا يزيغو عنها إله هالك أي كش دلشيتا كد دين كش دبيان أشت هالك وبون هلاج الله نرويت الله نرويت وطن انتان الله نرويت دين انتان الله نرويت مرال انتان الله نرويت فاميلية تونة الله نرويت پسرين تان الله نرويت اشترين تان policin ton, popullin ton. O vlaznit e mi, o musliman, runju haramave, runju haramave se këto didit, edhe gërbet gjithë që kanë ardhë Allahi Gjelle Gjelalu hu, u amun soft me kalu dit të mira, e mu këthuju me dit të mira me shnetë. I kanë heshua familjet e veta më ardhje, i kanë gëzua familjet e veta dhe farefisin e tyne më ardhjen e tyne, vallahi i dhënohëm kur shkojnë gurbetzit, kretë kemi lotë në sy, edhe ata dhe na, jetone jetën në islam, të sofrave të halalit, hargjimeve të halalit, e jo alkoholeve bësa sot më dalë e me mush qytetin me makina si vërdalë shpeshif një vetë mush në atë qytet, në atë market e blej gjera pse? Se mas nesër haj kuku mas nesër jep një premtim zotit mës mi u bashkan gjitë karavanit këti haramit lutë një zotit ja Allah Këm gabua vitin e kaluar, ja Allah ma një gjatë t'ilë se bajnë. Mora vesh prej mjetëve, se qeveria i ka fitua 18 milion euro prej fishek zjarëve. 26% është të vesheja. Që do më thonë, dikun 18 milion i delë, zdi sa delë, se di shumë mirë matematiken. Tabelen e di, po matematiken këtë formë, do në pak me e shkrua, sa delë, në 18 milion të veshe, sa hyrje kanë hi prej Kinës me e bon Kosovën barut hane. Barëthane me dohan, barëthane me fishek zjari. Zotin e udhëzoft, Allahin e udhëzoft, Allahu ju udhëzoft, Allahu farefisin e ju e udhëzoft, Allahu popullin ton e udhëzoft, Allahu rinin ton e udhëzoft, Allahu vatanin ton e shpëtoft, moralin ton e shpëtoft, dinin ton e shpëtoft, pasurin tonë e shpëtoft, dhe të smuntit tonë i shëroft, e fukarat tonë i furnizoft, wa akulu qauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa ya fawzal mustaghfirin, thoni astaghfirullah, thoni astaghfirullah, se Allahu këtë fjallin e ka prej robit, ma të dashmën. Elhamdulillahi Rabbil Alemin Vessalatu vessalamu ala Seyyidina ve Nebina Muhammed Ve ala alihi ve sahbihi ecmain O të ndëruar vëzër Allahu shpaljen që ja qëj Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem Në shpaljen e Kuranit famlart
i tha që të lexohet kjo shpallje deri ditën e kiametit dhe kam u lexua. Kam u lexua. Në këtë shpallje Allahu xhalla xhelaluhu po thot: "Yuriduna li yutfi'u nur Allah." Armiqtë e kësaj shpallës duan ta fikin këtë dritë Zotit, e cila është e pafikshme. Nuk fiket. Ka ardhë kjo dritë me hak, e me hak veç zemra e pastër e pranon hakun hak. Andaj, në këtë dritë që kemi na, mos ju përngjani të tjerëve. S'kem nevojë na me ju përngjat të tjerëve. Na kem dinin tonë, dhe vlerat e karakterit dhe dinit ton, komplete kemi na. El jo me e kmel të lëkum dina kum, o e të mem të alejkum një amati, o radit të lëkum në islam e dina. Na të kompletu me kemi. Pejgamberi ju ka dhoni vrejtje i metit para 1400 vjetve, ka martë këtë liga për mi grupë. Dhe të të bion në sëllën e men kene kablekum, Shqibrin bi Shqibër, vëdhiraën bi dhiraë. Ka më ardhë ko që kini me i pasuët të tjerët, plan për plan, hap për hapi. Ose motit që thëshin, jutrit se dini një fjalë që ka që gjatë i thëshin, kuti, sa një kuti, kuti për kuti. Që do më thanë, që është bëjnë ata edhe na? Ata raki, na raki. Ata në kërvni, në në kërvni. Ata në hajni, në në hajni. Kanë thonë ja Resul Allah, kush janë ata, parë që na mund shkëm ka prapë atyune, el Jehudu vë nësara, el Jehudu vë nësara, ka thonë po pse kush tjetër. Vlazen, mësu mashtroni, edhe ju gërbet qarë që jini, mësu mashtroni, e kini dinin e ju ujë. Atje ku jini, Allahu e ka ditë që ju kini me dalë, edhe pejgamberi në ka mësu, në ka thonë, itë të killa e hajthu ma kundë, ku do që të shkojsh të kishë prigën e Zotit. O atë me se i e të lhasena, edhe kur të gabojsh banë një vepër të mirë të fshinjem, veprën e likë të atë. O khalikin nase bi khulukin hasen, edhe qëndro, me vlerët e moralit më të lartë atje ku je, që të jesh shembull për të tjerët, e jo të jenë tjerët shembull për ty. Na jam shembulli i umetit Muhammed. Na jam shembulli i këtij umetit. Lekad kane lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kane yerjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Allahu jalla jalalu na fal gabimat. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز الإسلام والمسلمين وعلى كلمتي الحق والدين يا رب العالمين سوتك أمي أردن بريبرسيس إسلام مملاذ ميته فندي فيتي تشوشان زكونيش نملاذ مزهر أشتدني جميعنا پر فنديم أسيبر ka nevojë edhe për krahjen tonë, ajo xhami është në rrugën e medresës, kush din me shku të tjetë medresës, ku ka pas për para medresja, në krahun e djathë është xhami gjigante, xhami e madhe, me minare është kry, është ly, po ka dhe pak nevojë me marë pjesë, të gjithë nga pak me marë pjesë, inshallah që dhe tjetë, inshallah, tala shpet, shpet e hapur, inshallah për mazën hapët, dhe tjetë bidhë një lahi thala në Prizren gjamia e 42. E inshallah është duke u bon e treta, inshallah u thala, e inshallah kemi imër me zanë kuri ka pas Prizren i 49 gjamia që ti kemi edhe na, inshallah kemi imër.
që të falemi në këto objekte bidhë një lajë tala, andaj personeli është poshtë që im ledhë lekë, na inshallah u tala japim bëjmë gajret. Allah ju ndëroft, Allah ju fërcoft, Allah ju parën e ju i kund në haram mëse hargjoft. Allah ju gjëllë gjëllë u ekonomin, inshallah vetëm konsht, Allah ju razi e qoft. واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون